Do të shkojmë njëherë, do të zhvillojmë një intervist live nga Stamboli me kryeredaktorin e departamentit sportit në radio-televizionin shqiptar Pano Xhixho, i cili ka qenë në Ataturk të Stambolit në tribunën qendrore për të ndjekur nga afër ndeshjen mes City-t dhe Interit. Mirëmëngjes Xhixho. Mirëmëngjes në tim. Faleminderit që pranuat ftesën. Xhixho, 90 minuta, si ju duken? Një finale ndryshe nga të tjerat? Ju keni ndjekur shumë finale të Champions League-s. Është e vërtet, por ndryshe. Ndryshe nuk do të thoja, surpriza ime e vetme ishte prezantimi i Interit në këtë finale, sepse jemi mësuar këtë sezon të paktën të shikojmë një Manchester City dominus, sidomos ndaj skuadrave të mëdha, e pamë të gjithë çfarë bëri fundi Realit Madridit në Manchester, por këtë radhë nuk ishte aq kollajt sa mendoi paraprakisht, sepse Interi zhvilloi një ndeshje të madhe, një ndeshje kampionësh, sepse një finale e tillë luhet në këtë mënyrë nga një ekip italian dhe jo më kot dje Inzaghi është shfaqur goxha krenar pas kësaj ndeshje në konferencën e shtypit. Por që ishte një finale shumë e bukur, zhvilluar në Stamboll në një atmosferë elektrizuese dhe them që Manchester City e meritoi gjithçka për atë që ka dhënë këtë edicion. Jo vetëm gjatë 90 minutave të kësaj finale. Gjithsesi, parashikimet edhe të ish futbollistëve, gjithë flisnin që mund të ishte një goleadë, por në fund Guardiola luajti si italian dhe Inzaghi luajti si anglezët. Kjo është e vërtet, e thash pak më parë, surpriza më e bukur dhe ishte Interi, gjithsesi trofeu shkoi për Guardiolën, por duhet të thënë në fillim që është një sezon sfilitës për lojtarët e Manchester City. Kujtoj që ka luajtur çdo kompeticion deri në fund, kampion të Anglisë, kampion të Kupës e FA-s që luaj në Angli dhe kampion të Champions League-s. Nga ana tjetër, Interi e dim të gjithë, sidomos muajt e fundit ka një rritje të formës së vet dhe jo më kot dje Inzaghi kam përshtypjen që ka menduar një ndeshje në detaje dhe i shkoi deri në fund finales. Ai pas ndeshjes në mikrofonat e gazetarëve ka thënë që nuk e di akoma se si nuk hyri ai topi Lukaku, por të gjithë e dim që Lukaku aty bëri dhe mbrojtësin e Manchester City-t një sekond, por duke qenë se ndiqi aty poshtë finale, të garantoj që Inzaghi, sidomos në rastin e Lukaku, ishte hyrë gati në 16 metra e zonës. Aty erdhi dhe arbitri polak e paralajmëroi, sepse Inzaghi duhet të ketë bërë dje më shumë kilometra se do një lojtar në fush. Pano, se ju keni qënë poshtë, se përmëndu vetë se arrova pak më parë. Pra, keni qënë në pran fushës, qëfar keni parë diçka që ne nuk e pam dot në ekran? Pra, një moment e thatë, Inzaghi ka vrapuar më shumë, por diçka më tjetër? Të dy trajnerë që kanë luajtur finalin e tyre nga fillimi deri në fund. Të dy të ngritur, por sidomos Inzaghi vraponte sa nga njëra anë nga ana tjetër, i thëriste lojtarët e vet, i dha ai maksimumi. Nga ana tjetër Guardiola më pash pak më të qetë. Jo se Guardiola nuk është tip që ekzaltohet në stol, por për shembull, nxori Walker për ta zvendësuar me Akanji, e mbajti 10 minuta aty në nxemje që mendoja diçka do ndodh, por si duket Guardiola nuk e kishte vendosur ndrimin dhe e mbante Walker, e motivonte, i thoshte do vi momenti tënd dhe ende nuk po e fuste dhe pastaj mendoj që ta fuste në minutat e fundit ato 10 minutat e fundit ku ndryshoi edhe skem, por që Guardiola e pash goxha më të qetë. Inzaghi nga ana tjetër nuk isha parë ndonjëherë trajner që të vraponte aq shumë, të shkonte sa nga njëra në anën tjetër. Disa herë është paralajmëruar nga gjyqtarët, por që Inzaghi e kishte këtë finale, donte këtë finale dhe por në fund nuk është se fitoi, por që fitoi nga ana tjetër ato krenarinë edhe duar profitje në gjithë publikut, sepse si që thatë dhe ju, ishte një finale që paraprakisht parashikohet të ishte nga një anë, vetëm nga Manchester City, por nuk ndodhi ashtu. Interi e luajti finalen e vetë, ishte i pak minutat e fundit për të quar një ndeshje në shtesë dhe pastaj nuk di si do merte. Kurse përsa i përket festimeve pas
pas pas ndeshjes. trofeut, ato ishin pasaj më emocionuese, sepse isha aty me push me lojtarët, Po. me Rodrin, me, sidomos me Rodrin, sepse i vjen gjithë familia nga Spanja, i takon të gjithë. Afrohet Laport, një tjetër spanjoll i Manchester City-t, dhe aty kapa diçka të këndshme në kamerë, sepse Laport që i thot Rodrit para familjes vetë, e shikoni që fa ndodhë në finalen e Champions League-s, njeri u indeshjes të shpallet Rodri. Shikoni ku ka arrit futbolit, a i pa tjede me ironi dhe me shaka, po që ishte diçka e mrekullueshme. Kar atjede Guardiola, më shumë e ka ndarë këtë sukses me familjen e vetë, me vajzët, do më thëmë, ishte diçka shumë prekse, shumë emocionuse, ishte Kun Aguero aty, ishte ai lojtar që unë në fakt e kam takuar dhe në finale në Kupës Botës, po? Lojtari i finaleve, si duke dhe marim, ne pile marim për fat, të skuadha, si Argentina, si Manchester City, e marim për fat në ndeshje tilla dhe edhe të bje solu i fat. Ishte goxha debat në Guardiolën, si dhe mos pas ndeshjes, për prezentimin në fakt, prezentimin e Manchester City, sëpse aji e kërkon dhe goxha më pimpam, me golat, po Guardiola i përmendi që finalet të tilla kanë emocion dhe jo çdo lojtar domethënë e ka të lehtë të luajë një final. Po kishte emocion të jashtëzakonshëm. Xhixho, ne kemi parë që në finale janë ata të cilët quhen lider të sulmit. Për shembull, Guardiola te Barcelona ka pasur Messi, ai shënonte edhe për finale. Te Reali kemi parë që ka pasur Ronaldo apo Benzema. Mbrëmë ajo që ra në sy, pavarësisht se ka vendosur rekord në Premier League me numrin e golave këtë sezon, ishte sërish në hi, ashtu si në finalin e FA Cup, edhe mbrëm e kanë fjalën për Haaland. Është vërtet, Haaland në fakt ka disa ndeshje që nuk është më ai Haaland makineri e golave që jemi mësuar të shikojmë këtë sezon, jemi mësuar në Premier League, por edhe në Champions League është një nga golshënuesit e Champions League-s, por dje, çuditërisht, kam përshtypjen që edhe forma e Haaland kohët e fundit, javët e fundit ka ardhur duke ulur sepse është numri i madh i ndeshjeve. Kujtojmë që një lojtar anglez kur mbaron gjithë kompeticionet dhe deri në fund të Champions League shkon difute mbi 60 ndeshje, që nuk janë pak për një futbollist. Por dihet mbrojtja e Interit, sidomos Inzaghi e kishte menduar shumë mirë mbulimin e Haaland, por dhe i la shumë pak hapësira, por u duk dhe ajo që thoni ju që nuk është deri tani nuk është ai Haaland që Manchester City paguajti ai shumë para për ta pasur, sidomos në ndeshje finale, sepse gjatë sezonit patjetër që Haaland është një pjesë e rëndësishme e këtij Manchester City. Dje në fakt City ishte i pafat ndoshta me një lider tjetër, liderin De Bruyne, që ne e dimë të gjithë që është lojtari që lidh të Manchester City me dëmtimin e tij në minutat e para, po themi, të ndeshjes, bëri që ai mos ta çonte deri në fund finale, por në fund pastaj lojtarët e pash që ishte ndoshta ai kapiteni i dhomave të zhveshjes, edhe pse Grindelwald ka shiritin, por e pash në fund që ishte lojtari që e kërkonin më shumë shokët me njëri tjetrin për të festuar trofeun. Kë pe më shumë të trishtuar që nxirrte më shumë lot në fush tek stafi i Interit, tek futbollistët e Interit? Lautaro Martinez nuk pushonte si qari. Domethënë, unë takova pak edhe Kristian Aslanin, lojtarin në kombëtarës sonë, e pa shumë të mërzitur sepse jo vetëm që kishte humbi Interi, po da i nuk e preku të finalen, fushën e finale si protagonist, shumë i mërzitur ishte Aslani, por Lautaro Martinez ishte ai që çante pas finales dhe iku i pari nga ceremonia duke hequr medaljen dhe pasaj u futë në dhomat e zhveshjes, shumë i mërzitur, shumë i mërzitur, sepse është një lojtar që është kampion bote dhe ndoshta do ishte qeshia mbitor të mirë të dhe trofeun e Champions League-s. Por nuk kishte fat ai si Argentinas, por nga ana tjetër kishte Julio Alvarez, ai që i dha kupën e botës Argentinas, dje të festoj edhe pse jo si protagonist në finale. Xhixho, kam i pyetje për Guardiolën, çfarë duhet fitoj më ky trajner? Mori tripletën, ka fituar Champions-in me Barcelonën dhe tani me City-n pas shumë titujve. I vetmi trajner në botë që fiton dy tripleta të ndryshme me dy skuadra të ndryshme, me Barcelonën e 2009-s dhe me Manchester City tani. Në fakt Guardiola nuk kishte nevojë për këtë trofe për të quajtur si ai best one, pra
trajneri më i mirë në botë, edhe pse shumë opinionistë thotë se opinioni sportiv ndërkombëtar thoshte që Guardiola ka të vështirë të fitojë Champions League me një skuadër tjetër përveç asaj Barcelona të pamshme, por ja ku e tregoi që fiton me një skuadër të madhe, e ka bërë një skuadër të madhe. Jemi të gjithë koshien që Manchester City ka një shpenzim maramëndës për të bërë, sepse historie Manchester City në futbol është viteve të fundit, nuk është se është një skuadër jemi mësuar të shikojmë në përfinale të Champions League-s, po Guardiola bëri vërtet atë që nuk mund të bëjë çdo njeri, të fitoj të gjitha me Manchester City, kishte provuar kampionatin anglez, kishte provuar kupat e anglisë, por në finale kishte shkuar me City, po jo ta fitonte. Dje u kurorësua dhe me këtë trofe dhe e pash pas ndeshjes, ndoshta ka dhënë disa sinjale largimi, sepse tha, unë tani duhet të marrë një pushim të gjatë, shumë të gjatë, sepse na ka lodhur ky sezon sfilitës. Dhe jam i bindur që Guardiola do kërkojë në karrierën e vet stimuj të ri. Ndërkohë, Gjigjo, kam një pyetje për tifozët. A kishe shumë shqiptarë se po shikoje disa momente, le të themi, rrjetet sociale? Besoj kanë qenë një numër i konsiderueshëm dhe jam i bindur që shumica me Interin. Po patjetër. Jo shumica, po jam i bindur që o kanë qenë tifoz me Interin, o kundër Interit, por nuk e besoj të ketë qenë njëri me Manchester City. Por që kishte goxha shqiptar, flamuj shqiptar ishte i pranishëm edhe në stadion, por edhe rrugëve të Stambollit. Edhe ne dimë të gjithë që skuadrat italiane në Shqipëri kanë goxha mbështetës dhe Interi gjithashtu ka goxha mbështetës. Dje i pash disa tifozë të Interit shqiptar shumë të mërzitur, të zhgënjur në fund sepse edhe pse e dinim forcën e Manchester City-t, tifozi gjithmonë e ka atë shpresën te skuadra e vet. Por kishte një prezencë të shtuar shqiptarësh, duke qenë se edhe Stambolli nuk është se shumë larg Tiranës, dhe pash flamurin shqiptar nga do si gjatë ditës në rrugëve të Stambollit, sidomos në sheshin Taksim, por edhe në mbrëmje në Ataturk Stadium. Po ish futbolist, le të themi, këshuave më shumë, pra nga ish futbolistët. Unë pash një moment që ishte për shumë Gerard, nuk e di kush kanë qënë nga ata ish yjet që edhe kanë provuar këto finalet. Duke qenë se ne raportuam për Radio Televizion e Shqiptar nga pista e stadiumit, ne kishim një intervist ekskluzive në RTS Sport me Wesley Schneider, ishë lojtarin hollandezin e famshëm me Interin e Mourinhos, fitusi që Champions League-s, ai në fakt parashikoi një finale që do dilte në barazim dhe pastaj do fiton dhe Interi, natyrisht se ka gjithë një lojtari Interi, por kishte shumë, Interi i kampion, i Champions League-s ishte i gjithë, nga Cesar në mbrojtje në Lucio, Maicon, Materazzi, i pash të gjithë, pastaj në mesfush, Kuqon, prapë të gjithë lojtarë, Zaneti, pa tjetër. Pra kanë qënë, Interi Championsit Mourinhos ishe i tëri në Ataturk dje. I tëri në fush, sepse kanë dhenë intervistat e veta në fillim të ndeshjes, në mbështetje të skuadrës, po nga ana tjetër edhe Manchester City ishte disa lojtarë, po lojtarë dhe Manchester City të kaluarit, nuk ishte kanë luarit në do një finalit Champions League. Pa tjetër që gjithë studio televizive, si angleze, me Gerard, me Rio Ferdinand, me Hargreaves, ishin të gjithë Lescott, pra i pash të gjithë të angazhuar, ma dhe më erdi që di që në studiët angleze ishte si Cesc Fabregas, pra një lojtar që ne edhim të gjithë që më shumë ka qenë me Barcelona, po pa të edhe kaluatur dhe në Angli, por ashtu edhe Balotelli, aji që më bëri për shtybje ishte Balotelli si iftuar special i studiove të Sky Sport ose të BBC's. Nga në tjetër studiot italiane, përveç Del Piero, si kanë pasur gjatë gjithë sezonit, si specialist që ishte aty në fush, ishin dhe gjithë lojtarët, si që thashë, gjithë lojtarët e Interit të Mourinhos, ata që janë shpallur kampion një për ligën e kampioneve. Gjigjo, dhe një pyetje të fundit, si shikon dy ndeshjet e kombëtares me Moldavinë dhe Ishujt Faroe? Janë dy ndeshje që duhet të fitojmë me patjetër. Është vështirë të themi për Shqipërinë që duhet të ketë ndeshje që të fitojmë me patjetër. Por në qovë se ne duham të bëjmë diçka të bukur në këtë grupë kualifikus, duhet të fitojmë ndeshje tila, nuk duhet të diskutojmë. Me Moldavin, kujtoj që kemi pas gjithmonë histori, suksesi, pra nuk është se kemi humbur do njerë të daj Moldavis, dhe fati madhë që e luajmë
të ndeshjen e Albania, ku besoj që do jetë dhe prania e tifozëve. Por pas se ndeshje, kam përshtypjen se kjo do jetë Chelsea. Pastaj me Faroe, ndoshta me atë moralin që do fitojmë ndeshjen e parë me Moldavin, do jetë diçka plus. Por unë kam parë disa nga seanca stërvitore të Silvinjës dhe kam parë goxha entuziazëm. Shpresoj shumë që të kenë, po themi, lojtarët të kenë energjitë e fundit në këtë sezon, sepse të luash në 17 dhe në 20 qershor është sfidice për një futbollist, dhe shpresoj shumë që i kenë lënë ato energjit për ndeshjet e fundit të kombëtare, sepse na shërben shumë këto 6 pikë në ecurin e grupit tonë kualifikues në fill. Faleminderit Pano Gjigjo për kohën, për gjitha këto opinione dhe këtë analizë që na bëre drejt për së drejti nga Stambolli. Faleminderit. Faleminderit, miru pashë. Miru pashë.